Tăreți ca pe dupla, să ținem de zămive, iubăicutor, spune părântăroi, cuvete în comuna, să cățănicul. El să se zis iube, o el să se zis chiebe, să brindă stânză zbitele. Nu chene mărcăra, el să mărănești, nu chene părcăra, el să financiare, o nu chene părcăra, el să fizică. Lipsa acțion să ținem pe camar, frachene, zanăm din, de nu chene părcăra. Por poi per me ne sta ste cu vende comuna di Cattanico, sa po un duke se una, proletare cive se partisti, sa me sta ste zerta. I ca dolue nizde are, prendertine e jamis ne pegala. Por i ca dolue edhe durgatare për me gajle ku dhe të ndërtohet jamia. Por edhe në fshatin shtrat, por edhe në fshatin dule. Kështu që këshili bashkis i skallë në prej 9.000 rëzajt, por po në 15.000. Onë dërtu pasaj edhe gjamia në Gjëndan, posër në trimave, pasaj në mos shpëri gjamia vjetër, në Nikaj onë dërtu, mos shpëri gjamia e vjetër, në Bicerda onë dërtu, ndërtu gjamia pasaj edhe në Duraj, edhe kështu gjatë kohës apo gjatë mandatit të jam orientu në tri qasje, në ndërtimin e gjamive, të mekteveve dhe në aksimin e kuadrëve të reja. Kështu që pasi janë bon gjamin, edhe pasi që është gjithruhe aktivitetet e ta, pra asimjet kanë qenë të zgjedhje, të cilat i ka parafa bashkësia islame e Kosovës. Pra se me shpiku këtë, dikur të të për nuk është këtë tradotim, por sikur që janë të kemë bajtë e të gjerë, e të ndetë të vrejtë me gorda, të gjithë me juve i ka thanë, se se në pasodhe, pra Allah i dhe dhe pasodhe, do të ndërtoje gjamin e të shmorme, s'ka kam vej po marku në vlerë prej 200.000 eurove. Mirë po, ajë të vrebegora e cilë ju ka prëndu këto, une po e ta më hata se ajë do shta nuk ka rejtë, do shta ajë nuk ka prëndu, por une e ta të shmoj para Allahut se asë një cenë prej e të pasodhe s'ka i kërkon juve për ndërtimin e gjamis të shmove të të kata. Kam i kërkon të tratim që në mesin e juve me thonë se ndërtohet gjamia përsa nuk ka financu. Do shta se qëtë keni mëndue se nuk është ndërtue prej 30.000 eurove se të tyre në kare. Mi po këto në kare ka në 30.000 euro. Edhe me ndima tjera sot, gjamia e të shmorve është e ndërtume dhe është nuk e funksionu. Mi po në gjerën e fundet për lesën, në që kuretari këshilës e bashkësit islame, duke e pa se duhet me imbar, një pjesë e imamave kanë dhamë dërgjesë, një pjesë e imamave i kanë dërgu imamat e vetë për gjamiën, dhe e kanë marë timonin, një pjesë e imamave nuk kanë bajë gjerën e pare. E ku një tuve para pra kështë që të tjithët nuk kanë të të rejtë me në bajë gjerën. Shembol konkret po ju thëmë. Shtatë të gjumë dhe dhe po drejtë primave, po në thëmë malohë. Ka pak shtëpit, me lusë mi zotit se në mështërinë qëllimitarë Kosovës dhe refuzat kanë kërinë nga janë dhe i dinë mështërësit e ati ambijenë. Mirë po pek i manit që ish i man ka dhonë zërgjesë që përshkërën në këshilën e bashkësit islamë. Dhe në momentet e fundit, a i pjesë deklarar, proces verbal, se e kemi parë namazin e gjumaz me 20 vetë, dhe i kemi zgjedhë 2 vetë, ka rejtë, pse nuk o të parë në gjurdetër me 13 shkurt namazin e gjumaz. Nuk është marë të parë. Dhe ka marë me proces verbal se i kanë bajtën bledjen me gjëmatin dhe vetë dhe peki mani, të familje mani, të të në kakë i ka sjenë për me votu.
Dërsa të gjithë këtë dinit që ka edhe familje Beda, ka edhe familje tjera, mi po ajni ka morë në rrugë për kërage me votu, e si që shqipe kjo. Sikur se me martu djallin me një bajë, me e me djallin vjetë edhe pa i preku se ku është në të shku. Ajni ku mundët me përpaqësu. Shafi Gjurja dhe Bekim Mami me dy dhe në ka nuk ka mund me e përpaqësu se ajni ka rejtë, po të në hapë atë. Ka rejtë, se nuk ka mbajt vlerëdje në gjami. Në kërë të të në regullë, vetës në gjami nuk pa mbajt vlerë. Ma anë se vetës në gjami nuk është pytje. Edhe kështë i botë du të deklaruaj a ka mbajt vlerëdje, se ka të proces bërbash, se me tre mbajtë të ditë në gjumonë, kemi mbajt vlerëdje dhe kemi të njëllit, e kemi të atu edhe esë të demën. Kjo është rejtë. Lirë telefon kërë në lirë, të të nga të po e disha se ka fatë në lirë. Edhe nuk kemi të këtu, mua personalisht i telefon. Qo së kërështë, po dhe të minë tjera më ka fatë në lirë. Nuk o si të kjo. Ashtu me edhe në pshatën do gana i imami, nuk ka fatë në lirë, po i ka thonë në pra në lirë i lazët, për me anë në lirë e si po e nuk ka arë, dhe ta e ka morën me do gana. Shikoni këtë një kritë për në nuk jam duke i lezuhe, sepse kanë cimë gjallë e vërdimisht dhe të toja më të regu një dhe për para bashkësit islamet të Kosovë. Se nuk kanë bëtë bledje dhe nuk lejohëm me ardhën me majhën zjedje. Në një të qërë që unë edhe në të bëqit, me në surë të shumë, e ka të bu Muhammed Korë, ka të një kuatë, ka të suhe, dhe i cili vend me dy motrat e ti, dhe një sa ka kry shkollën në mesin dhe motrat fakultetin, ka morë në kurs për kësaj gjamië. Nuk jam duke thonë se e ka votu kundër meje, po a i ka të shmue, bojare që se nuk më bëjtë mbledhje dhe i ku morë prej rrugës dy vend me bëjtë mbledhje. Vend ka deklaru, nuk jam duke thonë sa me vetë ka deklaru se i kukor në rrugë nuk më ka zhjetë, ka mund të të shmoje dhe moti i globocitës, a orë të vërtej nga jo. Parimi ka orë duke punu në dhe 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 bëndë. A i shta nuk është i mamë në shtratë. Mirë po, ja ku më dërgu proces verbali për me ardhë dhe dhe parimikës. Nuk ka dhe më dërgjetje me shkrim në kështë të bashkësitës. E pasi që nuk ka dhëmë do rjeqe me shkrim, në ditën me mbajtës të gjedeve, kur e shohë me nësur Khaled Luma. Në ka kanë Khaled Luma. Nga i ka morë këto Khaled Luma dy vend, prej pshatit shtrat, edhe me mbajtë gjede me përpashu pshatit shtrat. E tërë kjo, nuk ka të tyru mu me janë të reguë edhe pikqyrëve. Po kam pikqyrëve, ata të cilët i pikqyrin apo i monitorojnë gjedet e këshidet të bashkësit islame. Edhe një të smahe, po edhe në ditën me mbajtës të gjedeve. Bashkësia islame Kosovës më ka të